ke me Brojën nuk digjet kësaj periudhe, ke pasur ndonjë kontakt, si është ndjerë ai dhe nuk di të paktën nëse mund të na tregosh në një komunikim që kemi të në kombëtare, sepse në periudhën e Edi Rejës u la të kuptoj sikur Broja ishte një, le të them një tip i vështirë. Si e njihni ju? Jo, është një tip normal si gjithë lojtarët e tjerë. Ka pas tash një kohë të vështirë me dëmtimin, ashtu si kam pas edhe unë kohën tim të vështirë me dëmtimet e mia, edhe prandaj nuk kemi pasur shumë kontakt, po kjo normal që edhe prapë të ndryshohet po të shihemi në kombëtare. Është, nuk din, ndoshta ju mund të më thoni lojtari më cilësor ose të paktën sulmuesi më cilësor që kemi momentalisht ose gjatë viteve të fundit për repartin e sulmit? Uf, është tash, kemi shumë lojtarë të mirë që kanë shënuar edhe gola të rëndësishme, është tash nuk më takon mua me thonë kush është lojtari më i rëndësishme në sulm apo në mesfush apo në mbrojtje. Gjithë lojtarët janë të rëndësishme për kombëtarën, edhe prandaj që ka Armando kualitetet e veta atë dim të gjithë, që edhe i ka treguar edhe atë kemi parë, edhe është një lojtar shumë i rëndësishme si edhe shumë të tjerë.